Tiranës. Drejtoria Arsimore Rajonale e Tiranës, në analizën e punës së saj një vjeçare, rikonfirmoi edhe një herë se Tirana është qyteti që ka numrin më të madh institucioneve arsimore, 256 të tilla, rrjedhimisht dhe numrin më të madh të nxënësve në institucionet publike dhe private, me 89.949 nxënës. Në fjalën e saj, Ministrja e Arsimit dhe Sportit, Lindita Nikolla, publikoi edhe renditjen e shkollave të dalë nga karta e performancës. Karta e performancës ka sjellë si shkollat më të vlerësuara, Jeronim Derantën, Emin Durankun, Edit Durhamin, Sami Frashrin, Ismail Qemalin, Qemal Stafën e tjerë në tregues posaçëm. Kjo është edhe njërë dëshmi tjetër e progresit bërë. Jam shumë embresuar pozitivisht që karta e performancës është kthyer në një sistem profesional, standard, treguesisht të matshëm e përsëris dhe njëherë për të matur punën e shkollave, por nga ana tjetër për të bërë shkollat edhe më kompetitive me njëri tjetrin. Drejtoresha e Drejtorisë Arsimore Rajonale, Ariola Byzyka, vuri theksin tek reformimi i kurrikulës së gjimnazit si dhe arsimit parashkollor. Fillohet që nga trajnimi i burimeve njerëzore. Dhe në Tiranë 850 mësues dhe drejtues u trajnuan për arsimin fillor, duke qenë se ky ishte hapi i parë i zbatimit të kurrikulës, e më pas 1150 mësues dhe drejtues u trajtuan për vitin shkollor 2016-2017, të cilët u pasuan edhe me mësues të tjerë që ishin pjesë e armatës së sistemit të gjimnazit. Për gjatë këtij viti, prioritetet e Drejtorisë Arsimore Rajonale Tiranë ka qenë organizimi i orëve të hapura në shërbim të nxënësit, mësuesit, por edhe të prindrit. Sot në Tiranë janë 17 shkolla të cilat funksionojnë si qendra komunitare.